Kryeparlamentari Ilir Meta ka garantuar opozitën skeptike se nuk fshihet asnjë prapaskem pas reformës territoriale administrative nga Komiteti Drejtues Kombëtar i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kryeparlamentari, një herë është dhe kreu i kësaj partie, ka bërë thirrje për konsensus mes palëve për reformën mbi territorin, e cila i hap rrugë ndarjes së re në zgjedhjet vendore të 2015-s. Meta ka ripërsëritur se komisioni i posaçëm që do të merret me draftin e hartës do të jetë bipartizan, që do të thotë do të ketë 8 antar nga majoranca dhe 8 nga opozita, si dhe mandat 3 mujor. Askush nuk duhet të ketë shqetësim se ka ndonjë prapavi të mbrapsh politike. Nuk synohet asnjë lloj përsëritje e salamandrave të famshme, ku bëheshin diku ligjet elektorale, synohet gjithë përfshirje. Ky ka qenë i vullnet i shprehur të kaluar nga Partia Demokratike, kur ka qenë shumicë dhe nuk i ka patur votat për të bërë një reformë të tillë. Ka qenë edhe shumë më parë i angazhimi i Partisë Socialiste, ka qenë edhe i forcëson dhe i gjithë forcave politike. E cilësuar si një çështje komplekse sipas kryetarit të kuvendit Ilir Meta, reforma në drejtësi do të jetë një tjetër pikë e nxehtë. Ajo synon transparencë për çdo drejtues institucioni. Se kjo nuk është një reformë që synon të zhndërojë në të prekshëm apo në të prekshëm disa institucione, përkundërzi, kjo është një reformë e cila synon të vendosi njëherë mirë një standard të qartë të zbatimit të ligjit në Shqipëri nga të gjithë, nga politikanët dhe nga qytetarët, por edhe nga përfaqësuesit e gjyqësorit. Askush nuk duhet të ndihet i privilegjuar apo i shmangur nga ndjenja e llogaridhënies, jo ndaj politikës, por ndaj qytetarëve. Sipas Metës, ky vit është viti i reformave në shumë aspekte, ndërsa theksoi se qeveria ka vullnet për të përmirësuar situatën ekonomike.